Në kuadër të shënimit të ditës së pavarësisë së Republikës së Kosovës është hapur ekspozita personale e piktorit kosovar Feta Shehu, e titulluar Bashkëbisedime në Loken, një ngjarje artistike që solli para publikut një rrëfim të fuqishëm vizual mbi eksodin dhe qëndresën e popullit shqiptar. Ekspozita trajton tematikën e eksodit të shqiptarëve të Kosovës gjatë viteve 1998-1999 përmes një realizimi të ngarkuar emocionalisht. Shehu tha se në veprat e tij ndërton kompozime të fuqishme rreth kolonave të refugjatëve, figurave të grave, fëmijëve dhe të moshuarve, të vendosura në hapësira të hapura që përforcojnë ndjesinë e zbrastisë dhe pasigurisë. Zakonisht së dina të shfaqet një realitet që ka të bëjë me luftën e Kosovës, domthonë eksodin. Shqiptarët e migruar domthonë në vende të ndryshme, si në Maqedoni domthonë dhe në pjesën tjetër domthonë të Kosovës, në Shqipëri. Me këtë ekspozitë kam dëshirë me përcjell një mesazh shumë të qartë tek të rinjët, të cilët edhe nuk kanë njohuri çka ka ndodhur gjatë luftës. Sot në shtëpinë e kulturës në festival komendues në hap ekspozitën titulluar Eksodi Bashkëbisedime në Loken, diçka që tregon ngjarje të dhëmshme për historinë e shqiptarëve. Po ashtu, përmes këtyre pikturave dhe këtyre koloriti kam dëshirë me prezantu pak edhe një realitet pak më ndrysh, në të vërtetë e dhëmshme. Zakonisht pikturat kanë të bëjnë me realitetin e kosovarëve, po ashtu që janë dëbuar nga armiku serb. Në këtë ekspozit e kom bërë për arsye jo personale, e kom bërë ekspozit shkaku me dhonë pak ma shumë njoftim, me di gjeneratët e reja se kom më njoftu dhe për shkat pak të në kena liftu. Ekspozita u hap në ambientet e qendrës për kulturë, ndërsa në ceremoni morën pjesë përfaqësues institucional, ardashës dhe qytetarë të shumt. Me këtë rast, drejtori i qendrës për kulturë Ismet Islami tha se ekspozita vjen si ngjarje nëpërmjet së cilës Gostivari shënon 17 shkurtin ditën e pavarësisë së Kosovës. Sonte Qendra për Kulturë në Gostivar organizon evenimentin kulturor i cili është në disa pika, edhe atë fillimisht është ekspozita nga mysafiri jon nga Kosova, Feta Shehu, pastaj do të vazhdoj me një video inqizim me fotografi të kohës luftës në Kosovë dhe të gostivarazve të cilët i hapën dyert atëherë për qytetarët e Kosovës në ato kohë të vështira për to. Ky eveniment u organizua pikërisht një ditë përpara pavarësisë së Kosovës, që në fakt edhe ne si gostivaras ta urojmë dhe ta kujtojmë pavarësinë e Kosovës. Programi u pasurua me referate, poezi, këngë folklorike, ndërsa kanë spikatur fëmijët e grupit të aktrimit me prezantimin e tyre. Paraprakisht të pranishmit patën mundësi të shohin edhe një video prezantim nga kampi në Çegran, si mësim dhe reflektim mbi sakrificat njerëzore, mbi të cilat është ndërtuar liria dhe paqja.